para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Tema e nxehtë Bora Donald Beatrix ka marrë vëmendjen e të gjithëve. Përveç reagimit të popullit të thjeshtë dhe njerëzit e ekranit kanë reaguar për këtë trekëndësh të momentit. Fjolla Morina ka mbështetur haptas Beatrix Ramosaj. Veç për para, e ti qëndroje fort, jeta jetohet si do vetë, mos u mërzit për komentet e batlajgjinve, leti marri era, ti shtrëngoje Donaldin, mos e lësho, jeni qifti për kryer, lapion ka të kushkelin e ndrisin e bëjmë buguri. Suksese, shkruan ajo. Më pas poston një story tjetër, mos keni kaq ligësi në shpirt, diellit nuk mund t'i thoni natë. Kujtojmë se për këtë situatë ka reaguar dhe këngëtarja Olta Boka. Në një postim në Insta Story, ajo shkruan se një televizioni që në Vegjeli dhe thotë se media i bën ngjarjet ashtu si intereson.